të fokusohemi më shumë tek kjo ngjarje që ka ndodhur me zgjidhjen e djeshme në Balë të Stëfjerit. Me mua në studio është gazetari Elkir Bushkole. Elkir, mirë se erdhe, faleminderit. Faleminderit për ftesën. Atëherë, për ta rindërtuar dhe njëherë gjithë dinamikën e ngjarjes. Si ndodhi ajo dhe çfarë informacione janë të sigurta deri më tani gjithmonë referuar ato të policisë? Është pak e vështirë që të flasësh për informacione të sigurta, veçanërisht ato që lidhen me vendodhjen e tij. Aktualisht kërkimet janë përqendruar në një perimetër që lidhet me fshatra, do me thonë me fshatin Baltës, me fshatin Avalejas, me fshatin Sula edhe me zonën afer Apollonis apo me zonën e Pojanit. Pra, ty mendoj që është lokacioni që fshiet, para prakrit ka dyshime shumë forta që mund tjetë strehuar tek ndonjë afër më dhe nuk ka dalende nga zonat, ashtë më përbën gati 24 orë që ka kjo ngjarje dhe me sa duket policia shtetit ende nuk e ka një informacion të sakt që mund të orientoj drejt vendodhjes ti. Në gjithë të historinë, vëtë përshype një fakt, Bruna, janë bërë kërkime me dronë, por deri tani nuk kam parë që të ngrihet një helikopter. Ne po flasim për një zonë që nuk është zonë thellmalore dhe që mundësit për një operacion suksesshëm ishin të mëdha. Mbajmën në 2021-shën, kur u vra efektivi policisë Ajmir Hoxha në Lezhë, nga një 21-vjeçar Aldi Rama, nëse kujtojmë, ishte helikopteri Ministrisë Brendshme që i erdhi në ndihmë forcave të policisë në operacion në terren, dhe për më pak se 6 orë u bë mundur lokalizimi i autorit vrasjes dhe më pas ndodhi ajo që ndodhi që u bë neutralizimi i tij. Ndërkohë në rastin konkret nuk e di pse policia e shtetit në bashkëpunim me Ministrinë e Brendshme nuk e kanë vënë një helikopter në dispozicion të kërkimeve, kur ne kemi parë raste që për një turist në Valbona apo në zona të tjera. Pra, nëse do të vijë një helikopter në helikopteri. Do ishte ndoshta absolutisht që po flasim për një qark të madh, duhet kemi parasysh që në qytetin e Fierit ka dhënë një repart forcave Shqiponia, ka dhënë një pjesë të repartit të forcave Renea. Drejtoria e policisë Fierit është ndër drejtoritë më të rëndësishme në vend dhe me efektivët më të mirë të paktën në jug të vendit dhe për hir të vërtetës të bën përshtypje që kanë kaluar 24 orë dhe një 23 vjeçar me vetëm një armë dhe duke lëvizur në këmbë ende nuk është lokalizuar. Duhet kemi parasysh pasi ka ndodhur ngjarja në fshatin Baltës, ai është larguar me automjetin e tij ku ka qenë bashkë me dhe automjetin e ka lënë në afërsi të banesës së gjyshit të tij dhe më pas është larguar në këmbë. Nga këtu nuk dihet më asgjë për vendodhjen e tij, pasi dhe telefonin e ka lënë automjet dhe qeliza telefonike, pra nuk i ka ndarur fare në ndihmë policisë shtetit. Nga dëshmia e nënës, parasysh, është ka ndonjë të dhënë? Jo, nga dëshmia unë për hir të vërtetës kam folur me familjar të viktimës. Duhet kemi parasysh që familja Cenalia ishte zhvendosur prej gati 10 vitesh nga zona e Krumës në fshatin Baltës Fierit. Madje jo më larg se ditën e djeshme kur ka ndodhur ngjarja, familja ende ka qenë duke pritur mysafir për shkak se efektivi i policisë tashmë i ndier kishte rreth 1 muaj që ishte martuar, pra dhe kanë qenë dhe në pritje në e familjarve, normalisht janë të tronditur nga kjo ngjarje e rëndë. Të paktën nga çfarë kemi komunikuar, i gjithë konflikti ka ndodhur për parkimin dhe jo më shumë se 20 sekonda ka ndodhur e gjithë ngjarja, pra debati verbal dhe atentati, pra ose vrasja me armë zjarri. Pra, e gjithë skena është filmuar nga një kamera sigurie, një dyqani telefonash që ndodhej aty. Pra, duhet kemi parasysh. Dhe vetëm që viktima ka qenë i veshur, ka qenë civil atë moment. Po, jo, viktima nuk ka qenë në uniformën e policisë, viktima për pak do shkonte pasi kishte shtëpin, kishte shtëpinë në Baltës dhe do shkonte të merrte uniformën e policisë dhe më pas do nisej drejt vendit punës. Në momentin që ka ndodhur ngjarja, ka qenë pa uniformë. Po flasim për një zonë që njerëzit njihen me njëri tjetrin. Duhet kemi parasysh i gjitha i pellgu për cilin po flasim, pra që i përfshin njësi administrative ndërmenas, janë njerëz që kanë njohje dhe raporte farefisnore me njëri tjetrin. Nuk kanë parasysh fshatin Sule, ato janë shqiptarë Kosovës, të ardhur rreth viteve 1920-1930, shumë prej tyre përveç lidhjeve të kushqisë kanë dhe hashmëri me njëri tjetrin. Pra dhe është një zonë mjaft problematike që me sa duket edhe policia Fierit nuk e ka pasur kurrë nën kontroll, pasi po flasim për një 23 vjeçar që lëviste me armë zjarri në mes të zonës, për ti pjesës problemeve që kishte si personazh edhe si familje, pasi jati i tij rezulton i dënuar për vrasje. Vrasja është pasur është paraprirë nga një debat që ka pasur për një vend parkimi. Vrasja është paraprirë nga ky debat, por nuk e dim nëse më herët lëviste me armë. Ky është pjesë tjetër, është pjesa e asaj që unë e quaj tok pa zot dhe dështimi i policisë në shumë zona. Nëse do ta krahasoja me një zonë ka një ngjashmëri të madhe me atë pellgun që ne kemi diskutuar shpesh herë në studio, që është nga Fushkruja në Mamurras deri në Fushkuqe për të vijuar pastaj në Milot, në Rrëshan, edhe pjesa tjetër në veri të vendit drejt edhe qarku i Fierit drejt Lezhës. Nuk po them qarku i Fierit, thash ky grumbull fshatrash, pra zona e Dërmenasit ose më saktë njësia administrative e Dërmenasit, pra janë ato fshatrat në afërsi të qytetit.
që kanë rezultuar problematike. Duhet kemi parasysh fjeri është një qark që janë të rralla vrasje, pra, dhe përgjithsisht lidhë nëse me çështje hasmërie, si kurse ka qenë edhe vrasja fundi që ka ndodhur në këtë qytet për para kësaj të efektivit të policisë. Pra është një qytet që policia përgjithsisht e kontrolon, por ka disa zona që janë zona të lira të krimit dhe të njerëzve me probleme, pasi unë e theksova, janë shumë familje që janë hasmëri me njëra tjetërën. Pra dhe rasti konkret, mbajtja një pistolete është... Që do thot Asgan Mërnica, lëvizte që arkullonte me pistolet, mund të kishte probleme pasmërie, qëfar djetë për të deri më tani? Aje shumë i ri, në bindin time në informacione që kam, nuk është se është personi skeduar, por familia ti rezulton që është me mjaft probleme. Ka një vlatë të dënuar për vrasje, për një ngjarje të ndodhur në Fier në vitin 2021, ku është zhvrarë një 19 vjeçar nga tropoja dhe më pas trupi i tij është hedhur në kanal. Babai i tij rezulton të ketë qenë i dënuar për vrasjen pasi ka ekzekutuar kunatin dhe ka bërë, mos gabohemi, rreth 20 vite burg, ndërkohë një vllaj tjetër e ka në Gjermani. Nuk di të them ose nuk e kam informacionin nëse njiheshin më herët dhe kanë pasur probleme të mëparshme që mund të kenë agravuar në momentin që janë takuar. Pra dhe thjesht çështja parkimit mund të kenë qenë vetëm sebebi për të kryer të ngjarje. Në automjet ka qenë me nënën e tij, ajo është shprehur që ka ndodhur gjithçka shumë shpejt dhe pasi ka ndodhur është nisur me automjetin dhe ka lëvizur dhe e ka braktisur nënën pranë në shtëpisë së prindërve të saj dhe më pas ka vijuar rrugën këmbë. Varrezat e zonës, mos gaboj, aty afër mbrëm kanë qenë subjekt një kontrolli të intensivshëm nga policia e shtetit pasi kishte dyshime që mund fshihej aty. Normalisht është vënë në një shpërblim prej rreth 30.000 euro në dispozicion të çdo kujt që jep informacion për këtë ngjarje. Është folur edhe për mundësinë e një dorëzimi, po duhet kemi parasysh që është një tezë që nuk qëndron edhe aq pasi është e pamundur që të ketë informacion edhe familja, fakti që nuk ka as telefon me vete, fakti që kontrollet janë rigoroze dhe në banesat atyre që mund të jenë kushri ose mund të jenë persona të afërt, kjo vështirëson shumë punën që familja të vihet në kontakt me të për ta bindur për të vetërzuar. Operacioni është në vijim, është një numër shumë i madh efektivësh policisë së shtetit angazhuar në këtë operacion, qoftë repartit Shqiponia apo edhe të forcave RENEA. Janë bërë kërkime me dron në dijenin time, por deri tani nuk kemi një rezultat konkret. Ceremonia e varrimit faktikisht e parashikuar për t'u bërë sot, por është shtyrë për nesër, pasi do të jepet edhe titulli dëshmor, me sa duket një vizitë jashtë vendit e ministrit Balla e ka shtyrë. Besoj mund të jetë një ndër arsye që kjo është shtyrë për nesër, por nesër do bëhet edhe ceremonia dekorimit, edhe pasaj përcjellja për mbanesën e fundit. Mirë, kjo është një çështje që do shihet edhe gjatë orëve në vazhdime që nëse vazhdojnë kontrollet për kapjen apo jo të 23 vjeçarit. Po, është edhe diçka bruna, është edhe policia, le të themi, është në dijeni të zonës, por jo konkretisht ku fshihet, të banesës ku është. Po flasim për një zonë që është, po flasim për një zonë që është relativisht e shtrirë. Po flasim për një zonë ku njerëzit në cilët banojnë atë kanë marrëdhënie farefisnore, kanë marrëdhënie kurshie, pra rrethi i njerëzve që mund ta ndihmojnë është i madh. Dhe në dijenin time banorët e zonës pra deri tani nuk janë treguar shumë bashkëpunues me policinë e shtetit për dhënë informacion. Pasi si që theksova është një zonë ku njerëzit e njohin shumë një njëri tjetrin, edhe din absolutisht që po, edhe din rreziku që i ka nosit në gjitha raste, qoftë edhe duke ndihmuar apo qoftë duke dhënë informacion për vendodhjen e tij. Por të paktën nga ato që kam diskutuar me njerëz në policinë e shtetit, dyshimet kryesore është që të jetë ende brenda këtij perimetri ku po bëhen kërkimet. Pra, nuk e kanë deri tani variantin që mund të ketë kaluar në Vlorë ose mund të jetë rikthyer drejt Lushnjës apo të ketë shkuar në një zonë tjetër, dhe aty janë përqendruar pjesa më e madhe e kërkimeve. Besoj që nëse vijojnë me intensitet, edhe mund të kemi një rezultat. Por duhet ngrihet pak edhe alarmi bruna në raport me çështjen e sigurisë policëve, pasi është rast i përsëritur për fatkeq. Ne kemi edhe efektiv tjerë të vrarë vitet e fundit në rrethana 6 dhe duket sigurisht një revansh kashi uniformës policisë shtetit dhe për ironi të fatit në ditën që u vra ky kemi sekuestrimin e pasurisë një drejtuesi shumë të lartë policisë shtetit rreth 3 milionë euro pasuri që i kishte vënë nga bashkëpunimi me krimin. Pra unë besoj që edhe vetë policia e shtetit duhet shoh brenda rradhëve të saj për t'u pastruar, pasi është guximi që njerëz marrin nga politika apo nga segmente të tjera të krimit apo të sipërmarrjes për të ngritur dorën raport me policinë e shtetit. Pasi nëse në këtë vend janë të pasigurt efektivët e policisë shtetit, unë nuk e di se çfarë duhet themi për qytetarët e tjerë. Mirë, Elker, dua të flasim pak së bashku minutat në vazhdim për një ngjarje, një ndër ngjarjet më tronditëse që na ka shokuar të gjithë dhe që ndoshta edhe ne si gazetar, si prindër kemi të vështirë.
të flasim për vetflimin e Alma Arrazit dhe vdekjen e tre fëmijëve të saj. Sipas të dhënave më të fundit, paktën nga policia e Shkodrës, vjen dëshmia e kunatës së Alma Arrazit, e cila është bërë dëshmi e dytë, ka dhënë një dëshmi paraprake, kjo është dëshmi e dytë. Jo, nuk ishte zbardhur, ka dhënë një dëshmi paraprake. Policia nuk e ka zbardhur dëshminë e parë. Ka dhënë një dëshmi paraprake, dëshmia e dytë i është marrë pasi janë parë edhe njëherë kamerat e sigurisë në momentin që Alma Arrazi bashkë me tre fëmijët e saj dhe me kunatën, e cila ishte gjithashtu me fëmijët e saj, ka dalë nga kafe në zonën e pedonale së Shkodër. Duhet kemi parasysh, Bruna, që pasi ka ndodhur ngjarja dhe pas kontrolleve rutinë që bëhen në banesat e familjeve përkatëse, gjëja e parë që bëhet është që vendosen përgjues. Vendosen përgjues në banesë, vendosen përgjues në qeline e burgut. Dhe çfarë ka rezultuar në këtë përgjime? Përgjimet janë për të konfirmuar nëse mund të ketë deklarata kontradiktore dhe të dhëna shtesë që mund të dalin nga përgjimet. Pas këtyre përgjimeve, pas shqyrtimit, në rastin e kunatës, ndjenin time në dëshminë e dytë, në dëshminë e dytë të cilën e ka dhënë dhe që është zbardhur e plotë dhe që e disponojmë, është një dëshmi që është përputhur shumë edhe me dëshminë e parë, por edhe me prova që policia ka gjetur aty. Ajo ka konfirmuar faktin që është takuar me të rrethorës 8 të darkës, i ka konfirmuar që do të largohej në Durrës drejt vëllait tek i vëllai i saj që do vinte ta merrte në qytetin e Shkodrës me taksi dhe do qëndronte disa ditë dhe prandaj ka qëndruar e qetë, pra pasi nuk e ka menduar që mund të ndërmerrte një akt të tillë, pasi dhe herë të tjera kishte bërë këtë. Pra ishte larguar me tre fëmijë drejt Durrësit tek i vëllai i saj dhe më pas ishte kthyer ose kishte shkuar bashorti dhe e kishte marrë. Kishte qenë në njëjtë situatë, pra edhe në kafën e fundit që kishin biseduar. Ajo pretendon që në momentin që Alma Arrazi është ngritur nga kafja, kjo ka dalë pak më vonë, pra dhe në atë moment Alma Arrazi ka parë bashortin e saj i cili ndodhej me një tjetër person në automjet, edhe ja ka komunikuar kunatës. Por ajo shpreh duke qenë që mbindi që do ikte në Durrës, nuk ngriti asnjë lloj alarmi dhe nuk njofton njerëj. Ka patur një telefonat me bashortin e vet, pra kunata me bashortin e vet dhe e ka vënë në dieni që Alma Arrazi me tre fëmijë do të niset në Durrës. Për këtë fakt është vënë në dieni dhe bashorti, por më pas, 2 orë më pas, kur kunata ka komunikuar me motrën e Alma Arrazit, është vënë në dieni që nuk ka shkuar në Durrës dhe këtu kanë lindur dyshimet e para të familjes Arrazi për vendodhjen e saj dhe tre fëmijëve. Ajo pretendon që me automjete private kanë bërë kërkime private në zonën rreth lumit Buna dhe në zona të tjera ku mendonin që mund të ishte ose tek familjar ose tek rreth shoqëror që mund të ishte. Edhe më pas janë drejtuar autoriteteve përkatëse për të vijuar më pas gjithë procedurën. Aktualisht bashorti është në paraburgim. Aktualisht bashorti është në paraburgim. Në dienin time në ditën e ceremonisë së varrimit, policia e shtetit nuk e mori përsipër atë shoqërimin e tij për në ceremoninë e varrimit. Pritet të bëhet ekspertimi plot i telefonave për të kuptuar bisedat dhe gjithë dinamikën e ngjarjeve dhe zhvillimeve që mund të kenë, për të kuptuar nëse është ai apo jo shkaktari kryesor që mund të ketë nxitur nënën e tre fëmijëve që të kryente atë akt të rënd. Dhe diçka e fundit, dëshmia e kunatës vërteton që Erdgys Arrazi në atë moment ka qenë aty pranë në automjet. Ka qenë aty pranë, ajo pretendon që këtë e ka parë vetëm Alma Arrazi dhe ja ka komunikuar. I ka thënë që pash Erdgysin me të dashurin e tij në automjet. Pra kjo nuk e ka parë ose të paktën. Nuk e ka parë e motra. Kjo nuk e ka parë, jo. E ka parë vetëm bashortja. Pra dhe ja ka komunikuar kësaj në momentin që janë darë ose kur kanë qenë duke. Kjo është vetëm dëshmia e viktimës. Po, kjo është dëshmia, është pretendimi i Alma Arrazit. Elkir, falenderoj shumë për gjitha detajet që na përcolle në këtë intervistë që zhvilluam së bashku.